Jo, besimtarët e pranojnë ekzistencën e Zotit, por nuk besojnë. Në Kur'an lexojmë, nëse i pyet ata kush i krijoi qiet dhe tokën, ata do të thonë Zoti. Ky ajet është për shumicën e njerëzve i pakapshëm, sepse nuk e njohin Zotin. Kush është Zoti? Kur ai dëshiron ndonjë send, urdhri i tij është vetëm t'i thotë bëhu, ajo më njëherë bëhet. Ne do t'u bëjmë atyre të mundshme që t'i shohin argumentet tona në horizonte dhe në veten e tyre. Sipas këtij ajeti, njeriu dhe gjithçka që është në ekzistencë, pra i gjithë universi, është fjala e Zotit, sepse tek ne dhe në horizonte janë argumentet, ajetet, pra fjala e Zotit. Çfarë thot Bibla për fjalën? Në fillim ishte fjala, dhe fjala ishte pranë Zotit, dhe fjala ishte Zoti. Të kthehemi prapë në fillim. Nëse i pyet ata kush i krijoi qiet dhe tokën, ata do të thonë Zoti. Jo, besimtarët e pranojnë ekzistencën e Zotit, por nuk e besojnë ringjalljen. Ne jemi të Zotit, dhe vetëm tek ai kthehemi. Zoti e fillon krijimin, pastaj e përsërit, dhe prap tek ai do të ktheheni. Pastroneve dijen dhe përcillne pastrimin, sepse atë që ja bëni Zotit, do t'ju falet, dhe atë që ma bëni mua, do t'ju falet, por atë që ja bëni vedijes, nuk ju falet. Zoti i gjithësis është një, a nuk po kuptoni? Jezusi tha, as një profet nuk akceptohet në fshatin e ti, as një mjek nuk i shëron ata që atë e njohin.